Mirdita dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot e kam për juve një recetë shumë shpejt, t'let, edhe thash nashi është një ide për bajram ose që thash për namazan. Si t'keni qef dikuj si një dhurat vogër mja që, ja ka dzoj masani kur t'ishin që të paketat, i kom pas porosit në Amazon. Po tash mjë kalzu drejt së përdi bash sigur normal kam shumë mjë kalzu se s'kum bëha petë moti video. Po, ma mirë në fund video atë ju kanë zoj, tash të filloj me qëtë recetën, sepse mja njësë që tash nuk besoj që muj me gjejtë fund. Për që ta të filloj tash me recetën, edhe tani ju të regojnë fund, shka kanë dohë, shka kanë bon, shka kanë maru, edhe ku jam konë. Okej, tash të filloj. Tash, mas pari të filloj me recetën edhe... Ta kryna që ta ju kalzoj video ma vonë normalizisht ta me do recetë kësh, ta shpërq ju kalzoj edhe të regoj ku jam konë, shka kom bon, shka kom maru, amma, sikur se her. Printe me baba em si do mos, e përshëndes babëm tu, për zemërsisht. Oj, rimot, ty be pa recetë nuk ban me bo video, se ma shumë recetën ta pritit, ta shë, oke, për që ta për ta qas një shpetë. Një mascarpone e kom qitë këto, edhe gjysë që si ajk, shlaksanë, me deshte dhe kretë, po një aqesë dhe gjysë, sepse bëndë krimi pak maj fort, edhe këta tash, eshte janë petë në frigorifer, tash mund i me rujtë, ose i me rujtë, sot nesër, do të me përdur pa tjetër, jo me lonë shumë, edhe me përdur për naj salcë, të varvë, të kuqe, ose për tamëllorisë, që në reqni sa për me qitë në ta tani bot pak masi krem ose dishka tjetër që mos me qitë pasht. Tani i marrë këto një dyshe qenë vanilës, një qes, një, dy. Si mos keni që si vanilës, banë dhe vetëm sheqer me qitë. Edhe që si zanë fest, e dini kjo është për forcimin e këti kremit, a banë me thonë shru forcimin. Forcen, jes përdi, e dini jo. Bëhat maj forte dhe nuk ju shkrinje tani edhe si mos keni kësi banë edhe pata. Se nuk jena të rujt një avë, po një, dy, tre dit ma shumë ti. Tash edhe do që si opa, past vanilës pak si shumë. Qyqe. Edhe këta disa e gjitha se e kom shef për që kësime se u knaq të hullum tuk të në për fjoka. Tani e merë një mikserin edhe i pëzini krejt bashk. Qyqe. Mas mirë ti është, si ta keni një asi forme, që është mësi me kapak, ose e merë një qështu se një peqet. Edhe javna një si duva o kinë nëmë sës tijet, edhe i pëzini se bëhët helaqë këtë kuzhina. Oke, tash krimin e kemi gati, këshyrne, që pa konsistence, pak si maj fort. Tash t'ju kalzit që këj krem, mascarpone krem është, që shtu që këm bo onë e masën, muni normalisht me morë, që me thonë, 1:1, njo me njo, që shonë shtu, edhe me përdur për torte, për shimbël. I keni pa me sigurin internet, tash pëqesin tortet, po do kënë fantazi, si kur me pas pale sa punta, amo që ato janë shumë të leta, për shembol i ble në brumin muni me ble. Dhe ato petat që janë kështu të gatshme, edhe tani 10 katë me deshë muni me qëtur të në përpjet, edhe veç me një që si mascarpone krem, tani një petë me qitë, me lymë marmolat, ose dishka tani që si kremi, petën, krem, aty në rëmjet me deshë muni me qitë naj frut, për shembol drevza, mana, ose me disht me bo me qëkullat, me karamel, mune mi qitë me morë qëkullat, për shembl, në që ka nëmrin, Rafaelo, edhe mi prekit në sopat vogla, mi qitë në qëta, ose këtu mune mi qitë aerokrem me disht një dy lukë me përzi, ju bot kremi, që kjo është ma i thjesht i pikretve, edhe mas shpiti pikretve shkon. Edhe tani ku ta keni rinit tortën dhe i në fund, veç e lyni pak okollë më okollë, ja rinit një nartë do fruta, do lule, do zbukurime edhe ju do këtë tortja si mu paskon 100 euro. Po, si shembl, ose me disht mune dhe për muffins me përdur, muffinsaf për mimja që qëta,
edhe tani na i qëshia, di shkam bita, dukën shumë heshëm, edhe krimi është i thjeshtë, i mirë, është pak si i ronë, maskarpone ka pak i njërë, ama ta shumë në pjë thambjo me hongër për ditë. Okej, ta shqa ka dojë recetën une që du me po, tu i kam dohurme, edhe është mirë mi pas dohurme që janë pak më të ndoja, edhe tani merë një hurmet edhe qështo, ja hekni këtë faurën këtë për thomën mrejna, qështo, krejtve njën ka njën, sa ti keni. Kom pas hangër di kom pushim, nuk më kujtohet me siguriku, anë Turkija, Dubaja, nuk e di sigur, di kom nuk kom qështo pra fërsisht, une, me ka dhu drejt këtë recejta di shka nuk kom të lifar jetë nejke, për që ta se kom morë kërkum, po një ditë më më tek vetë, ta shajtë një që qashtu dhe shia ka dalë sikur i kom pas hongër atje. Më pushim tani ta shajtë për qa që ta ma shpejt edhe në është një është një ditë ash në Ramazan për ka njo, plus unë një ditë që i kom bo, si kom bo për viti, po i kom pas porosit do si kartona, ta shë këtë kohën e koronës, për shembull që smujna ta shë më shkuna për musafir, riftare, kretë, mundi me përgadi qashtu një paket, edhe vetëm ja që dikuj. Deri të dera, si selam, edhe të një. Me thonë adios, shkova në shpe. Ta është i merë një do ara. I kom qitë keqë të tunë, sepse më duhen që shto një gjysë. Komplet, edhe këni pa me siguri, i mosh një që shto në ta. Une ka një herë që shto i baj, vetëm që shto, edhe i hasi kërë snek. A më që të herë në t'i bom pak si ekstra, kështë. Ta është onë recetë shpejtë dhe mundet me bërë gjithë kosh. Edhe një copë dë vogër që të me një qësh. Kriti mush një qështu një ka një. Besaj që shkanë mirë dhe bajame me pasë me shtinë të. Ose në shtjekin edhe ju në i di kishka tjetër. Mu po më duko që ara pishkanë shumë mirë. Kishka kam ishti ma shumë që saj. Se që në. Doko kanë dë vogla. Qështu. S'pas ka pas shumë të plota dhe këto këtë si të prishta, po qështu ka gjysë edhe që i trosni pak qështu si bashk. I bashkonim. Qështu. Tani e merë një këtë kremin, qështu me një luk. Qështu pak më ngat. Ma qëtë nej, se në tonë kam i rëni. Dhe. Ani me t'ju ka zelë dhe shka. Me deshtë munim i morë një 2-3 hurme. Edhe mi grinë këtë në sopa të vogla dhe mi qitë në krem. Ose si të keni qef, mundi na i lukë të vogl mja që që si mandrel mus, kjo është e bajamev, si kur krem. Për mja dhoni shqie, si t'i bani me bajame, ose që si t'le i thijav, etë në spoqa. Amo, mas mirë të mdo këtë që shkon që shtu pak u gjohiq. Të është e merë një një, që shtu me një lukë të vogl, ose pak më të në dhe që kjo është e që kësime. Mdo këtë pak më e gjonë. I mosh një qështu si për pjetë pak më naltë. Edhe tani. Filoni qëtu, unë i kam do pistacien. U që që s'kom për motivit, që pa të nejmë rëqë. Fistek. Ndo këtë. Edhe. Voila. Uno. Ta është numeru dos. Lejthia të grime. Jo që do kënë heshëm, për dhe janë shumë shumë qëshme. Dos. I tres, senjoras, unë senjoritas. Të shenë e këshyrë në i plakë dhe qka të thonë ty bëgjeri, munda shka jo senjoras. Të thonë Zoje, Zonjusha, të bukura, edhe këtu në kakas. Shërne, opa. Të shkrejtë më një mi bo qështu njo ka njo. Shërne që dukën. Qështu. Shumë janë të mira edhe të shishme. Ti pa edhe këto tjera, tani ja kalzojmë fund. Ta shë janë gati, edhe qatë është ka i pata i bona, këshurne. Sa janë 2, 4, 6, 10, 11 copa. Këshin dalë edhe pak ma shumë. Ta shë, si ti keni edhe ju që ka qëveq pak, hurme që të kremin, një dit ka me qështu. I kom nërish do palacinka, edhe i kom ly me ta, pak pësi ma shumë. I kom ly palatinkat edhe ja kom qit gjys bananën ta edhe i kom siel, tani përmi pak si qkollat që krinë shingoj ketë edhe ato normal djetë, nuk ban me ongër për ditë. A mosit ju me i qashtu ban, ose muni me bli si t'keni do brumë t'gatshëm, tortet, është që ka që vogër prapërsësht,
Vi har chutney eluni med marmelad drevsaft. Tani har chutney get creamin për mi, edhe nuk e rinit një palë qyshin, ja qëtë një shumë që me thonë shpontania, për shumë kështu vëtë ja qëtë një shruklap, si mu duke pak si me pas gjujtë në tapë, më këptoni? Edhe tani në fund, i merë një do dreza, i prejni, ja qëtë një pak shqeri për zini, ja rinit një për mi, edhe është gati. Një turte shumë e thjesht, a më shumë e shishme. Edhe thashtë o kryj. Thashtë ishtë një frigorifer të bona gatit, foli pak atë në video. Edhe tani ishtë ime një box, një paket e kam për nono, një për vjërën. Edhe tani u sos, gati. Tash u kry video, u kry receta, shpresoj që i keni një ide ma shumë. Edhe nashti e provoni nëjherë. Kom fola pet shumë video, se do isham ju kalzu dhe tjera idea, muni me bokshtu, muni ashtu, muni ashtu, po si tjeni kreativ edhe vetë muni me gjithi shka, veç tash kë kremi përgjithsi është shumë i shpejt edhe i litë, edhe muni me përdur për shumë ambëcira tjera. Po, që kjo si ide, thash në qëto format, i kom përësit në Amazon, i rinit një nuk bizon kështë shumë vështë një 4-5 sopa, edhe me dishtë muni me aqë u dikujt si kur dhurat, thash përshkak që saj kohës shumë të keqe, edhe shumë vështirë, besoj që janë shumë keqë për nona, për baba, për nuse, treja, për qika, për... normal për krejt, për djeme, për mësi halaj se për prej këta petikush. Sepse njëri nuk po është më qa që i lirë në shetitje, në shoqni, në familje, po duhet më rujt pak, po shpresoj shumë edhe besoj shumë që edhe që kjo ku ka me kalu, edhe tani apet kini me mujt me dal, e më shetit, e më knaq, e më hongër, e më pi, edhe me videot mija e pa video me restorana, me kafe, me shkamos. Po. Tash se të menoj mirë edhe më sa të projba shumë, po normal këm dhe shumë jo kalzu, sepse jo paleso shumë jo, amo mi jo kalzu për shkas këm bo video, edhe pse nuk jam mo qaq aktiv në Instagram, bashkë detalisht nuk po kam qef tash me hinë ato tema, se për shembul mi jo tregu tash, veç për shka nuk jam shumë aktiv atë në ato rrethe sociale, më vynë duket një një orë, diris ata spjegoj mirë ato shka janë pro edhe kontra, edhe pse vendimi janë është qashtu, edhe... oh, qyqe, fryma munar. E qashtu, tash të filloj, po, në Instagram nuk jam shumë aktiv, ose nuk jam hiq më aktiv, mi u kanë zudrit atë app e kom shi, sepse prej se kam qikën, qika i ka tash 14 mujt, tash që këtë tregoj, prej se kam qikën, të qysh ka ndryshu të ona lama shumë, ka pas fillu pak për para, po, prej se kam qikën, të qysh... ja mirë me atë tim pak ma shumë edhe ka ndryshu shumë në kryet sepse që shkam ju kalzu të mundu nga mjë thonë pak ma shkurt më ka pas thonë njëherë bëve em dishka më ka thonë Rimond munoju qatë ko që e ki më ja kushtu atëmve njerëzve që i donë qashtu që shki qep sepse mundët më konë që i vjen koha edhe tani përshimbëll i bje pishman për dishka dhe tani thu ah ta kisha bon që ta, a ta kisha bon që ta, e tani ma keq se mira pishman për shembl për dishka për vetë vetim, pësu që kesh nuk është heqë mirë edhe qashtu për shembl e jetoj e kam atë filozofie në jetës, pjo tham tash për vjeti qashtu dyqysh, edhe prej se ka orë qika për shembl tani tha ma mirë qatë kohë sa mui që kësej me mja boni më njëst mirë me këty, me ta, me kënu, me dalë, në qoqni, mu shetit qatë ko më kursu në këthejse, si do mos koha me fmi shumë shpejt për shkojke. E për që ta nuk përdu më shumë më mirë në këtujnë Instagram edhe kam qef ma shumë. E di që keni qef edhe ju më mpa, e shkon të burimon dhe ku përshkone, ku përshëtitit, amo ma mirë tham është një jetë private edhe kam shumë qef me mbrojt. Edhe ta dini familja gjithmon u kon, është edhe kom u kon, për mu edhe besoj që edhe për juve po, mbi të gjitha, do me thonë, përveç familjes, mas pari vjen familja, e tani vjen kita të tjirat, e tash që përshimbëll e kam familjen teme të vogël, edhe qajon është numër një, edhe kam qef mas shumë të asoj mi kushtu ko, edhe vëmendje, edhe, po, besoj që më kuptoni shka du me thonë,
qatë kur me qikën teme, me burën teme, fëmite, me print, vjerin, familin, nuk thejet kur, edhe ma shumë për qëta që aty. Për një YouTube, qika, është ka bim, që s'kum bo video, sepse mi më kalzu bashkë-bashkëtrit, pak veti kam fajet, thëjshë hajtë se baj nesër, hajtë se sot, aftë që tash, tani dyqysh, delke dishka, tani vlavijem për shembol që i përpunon videot, kishte provime, sot i ka provime në fundit, për qëta ka thonë rimond bëm video. Edhe e prit që ata, prit këta, hajte këm shty, për që ta më vjen shumë keq që s'kom bo, po ju këm thonë, edhe tash ju tham, e këm bo njet, tash ta dini, e këm bo njet, mi bo 95 vjet. Edhe diri sa ti baj 95 vjet, me që të video, kur s'ka më nalë. Edhe njën vjet me bo, ka me bo. Kur s'ka milon, këta ta që ka thënë, a që tash i monda me fëmije, kështu ashtë i kalon, s'ka shantë që i ka, se kur nuk ka milon, që ata ta dini. Ok, tani edhe një arsye tjetër pse jam këna aktiv. Besoj që shihet. Shumica thonë op, mashallah rimund. Sa shnosh kokshe, kam arsye sepse tash nuk i kam më shumë edhe një besoj edhe një 3-4 javë. Jam të prit jo një, po dy djem, kam më fal zoti dy vinok për që ta ja e kom shty me video, me punë, me do tema, e kom pak ma rafshi, kom ra, ma ka dal, jam kushtu ma shumë ma rëndësi, kom dhon vetë vetit, shëndetit, ushqimit. Po, edhe që ta thasht ju kalzaj, do të mbekon zoti edhe me një dy djem, edhe një qik, edhe tani kusmet si të pushoj pak, edhe të vinë veti, tani kam i bo video apet, për që ta pret në mbesoj që ka vjeshta, ose në fillin vjeshta do të kthejnë apet, ose në ashti pak me herët, të qika shumë shpet, jam pas bo fit, mas dy javë, mas një javë këm dojnë më shetit, mas dy javë të në thonjë s'van qash javë pëhajt. Edhe besoj që jam shpet aktiv, me dy nash një është ndrysh, plus këtë tjetër është pak me vogël, amo apet se apet video ka me bo edhe kurs ka me ilon. Po besoj që vjeni ku ka me bo dhe video për tema jetësore, për nona, vajza, qika, nusët reja, sepse jo që du mjë shqit men o në juve të është di palishka, besoj që kam provojnë do tema, jo besoj që kam provojnë, po se pamo, besoj që muj mjë ndi mund të shka, si kur për shembol mi kalzu më të stejme, ose shoqë stejme të shka, edhe muj mjë ndi mu shumë qika vë të reja. Që ta nashti, për shembol, për shtatë zani, ushqimin e fmive, ushqimin si non, për temën minimalizm, për në shpe, në shpyrt, për libra, kam qef me full me juve për për shkollë, për shembol, për fakultet, për punë, qysh me mësu mas mirti, për shoqni, për tëli qëfar teme, ama ajo është vetëm një ide që kam men për të ardhëmërien, për të ardhëmën, e për që ta kur gjënë në ko fix, po thash veç të ju të regoj. E po, tash që ka e dini full apet si shumë po, në kone e fundit me shumë tema jam mirë, jam interesu, kom ledzu, kom shkru, shka s'kom bo, tash s'kom me paso palishka, po për dini shka po du me thonë, edhe për që ata, ta këshymi qëfar video vinë të ardhëmën, njëherë më saroj një me edhe për hajë Ramazanin, isha Allah Zoti, jush probleme të natë mirat, menoni qatë reshtë, që ishme ja thonë shqip, po besoj që i kuptoni shka dhe një me thonë, në qëtë ko, sidomos në qëtë mujh, e di që na shqiptarë përgjithsi, ose në Ramazan kritë kemi qef me qitë ma shumë, me bashke, troqe, me mush, tavëllinë në kritë, po ka njëherë është ma mirë, ma pak, se sa ma shumë. Besoj që më kuptoni shka, për që ta kushtoni dhe me indje vetit, familjes, këshë në njën e tjetërin dhe spektone, edhe fjallët e mira gjithë më njësjen të këshijat ala ma shumë, po mësu s'jellë në keqë me njën e tjetërin e dini, e ju thash për hajrë, do këtë po, pjo thamë edhe që thash për hajrë për Bajram, se besoj që për Bajram kam e posun e tjera pun, baklav si vjetë nuk ka, për që qërë kam video për baklav, si do një me këshur tja qesë qëtu, vlav jam qëtu e lirat që ti, me trus me këshur baklavën qërë pohët vetë, edhe po, thash, më nga ka fryma, se një shtatë zani me dy ish pak ma ndrysh, po shnosh. Tash, u kry video, shpesoj si kur gjëherë që jeni mirë, jeni shnosh, mone men edhe kur mos haroni, kohat e vështirat gjithë mund kalojnë, tanë jetën nuk janë, edhe kur të dikush për shembol, që tjeni me një zutat shumë të keqe dhe thoni, a, që tash marova, menoni edhe për pare e keni pas me siguri një zutat shumë të vështirë,
të mërzitshme ose të keqe njëtë, edhe ajo ka kalu, edhe në fund keni thonë, ah, sa shumë jam pas mërzit, amo që e kaloj koha, për që ta ka me ardhi koha ma e mirë, besonin vetë veti, besonin zotë, edhe ju dua shumë, ishala shimi mirë, kësmet, edhe një do muj, edhe shnosh, edhe ju përshëndes shumë, faleminderit sikur çdo herë për që më keni mbështet në çdo aspekt edhe se herë që kështë në video të mija, ju përshëndes shumë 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 edhe mëjta të folë edhe sëmë për marrë më frimë. Okej, miru pafshim. Isha lashimi në video tjera. Ciao! Muah!